Deputeti i Partisë Demokratike Gent Strazimiri në një dalje për mediat nga Selia Blu ka folur për lëndët narkotike të kultivuara në vendin tonë, të cilat kanë shkuar deri në Greqi dhe për këtë sipas tij kryeministri Rama e mohon. Sipas Strazimirit, mediat më prestigjioze në botë flasin për këtë fenomen. Ndërkohë në vend, droga ka përfunduar deri në institucionet arsimore. Mediat greke denoncojnë qeverinë shqiptare për një tonë kanabis të kapur dje në afërsitë të Athinës, duke thënë se është të njëjtit rrjet të Escobarit Ballkanit, i cili është i lirë dhe ushtron aktivitetin e tij në mbrojtjen e Edi Ramës, edhe pse kërkon gjysmë e policive të Evropës dhe DEA amerikane. Ndërkohë, në këto momente që flasim, sapo ka dalë lajmi që 21 kg kokainë është kapur përsëri në Greqi. Pra, fronti i skeqes pas medjeve më prestigjioze italiane, portaleve analitike, strategji e politikë bërëse të Shtetet Bashkuara të Amerikës, tashmë ka kapur edhe Greqinë, e cila na thon se edhe pse sa i miri i kryeministrit, pas kësh ka zgjesuar 99.99% të drogës në Shqipëri, 0.01% që i mbetur po u merr frymën. E vërteta është se fronti i së keqes drejton sot këtë vend në divizën mileti le të lehë drogat ecë përpara. Çdo shqiptar sot është në një thirrje për të reaguar. Ngriu përpara se droga të shkojë në klasën e djalit apo vajzës tënde, përpara se droga të mbulojë lagjen në rrugicën ku jeton. Duhet të ngrihesh kundër kësaj të keqe që sjell rënim të shoqërisë, helmim, konflikte, vrasje dhe hasmëri edhe në shtëpinë tënde.